Shakira. Një personazh shumë karizmatik, një femër shumë seksi, ka televizion e këndshme të ijeve, të duarve. Sigurisht ka edhe një zë të veçantë që e dallon nga këngëtarët e tjera. Sigurisht karakteristika e saj është mjaft e veçantë, ajo ka një timbrik le lo lo le lo le. Nuk po këndoj këngën Waka Waka sepse ato doja u lë surprizë për pak. This time for Africa. Të vështirë? Jo, nuk e kam të vështirë, kërcej Shakira. Kam kërcyer me Sabriu, kemi qenë të parët. Sigurisht do jem e para edhe me Shakira. Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sacalegua, this time for Africa. Ah, sa bukur, sa bukur. Po e shijoj në maksimum të spektakël dhe ju nuk e merrni me mend se sa kënaqësi po m'jep. Të këndosh, të interpretosh Shakirën, ka një busjeshe që të motivon për të qenë i lumtur. Dhe nuk mund të ndodhë ndryshe kur unë të zbres në skenë si Shakira, sepse ju duat më prisni, si që pritën Shakirën në Afrikë. Sa mina, mina, e, e, waka, waka, e, e, e. Si që do thosht e Castro, ose si që tha Castro, më putë që kini. Bajtur juve. E vjen keq, po mua, mua Rozana sos më duk fare si Shakira, më duk si kjo. Ajo, a ka mundësi kjo të themi gjithë dhe pasaj gocat e baletit mos ikin ato dy gocat se ishin pa para, se kam qef të shofë dhe njerë. Po para se të vinë ato,
Më duk si Pamela Anderson, jo si Shakira. Ato gocat më mirë. Ja, ja, se brashaka, brashaka. Po prit. Brashaka. Po një sekondë. Jo, po bëjte njërë me ato gocat, aman. Po dhe ti mu duke si Zorro sot, jo se Rian Çani. Ej, o gocat, o Alketa. A mund ta bëni njërë ato gocat, se ato në ajoqën petlën fare sot. Alba Menzo, Alba Menzo. Gocat e stopit, pa tjetër vi gocat e stopit. Gocat e klanit, balerinat që e ka nisur karierën këtu e dhe. Vedëm pa, vedëm pa. Ika unë, ika. Opa! Alba dhe Enca. Aperitivi i mbrëmjeve të së hënës, pasaj jemi neve me një kursi dhe pasaj vazhdojmë opinionin. Para se ti ha fjallën digestivi. Para se ti në fjallën Bleonës dhe Bokut, unë vetëm dy fjallë kam për Rozin. Një e para Rozin, për t'ju avua sa më shumë Shakirës sot dhe kështë e punuar pak me fundin e shpinës. Me muskujt e fundin shpinës, se ke parasysh kam brapa. Jo, se kam parasysh, për t'vishta bësh këtu dhe mu t'a kem. Hajde këtu që ta kem parasysh dhe të dalë mbrapa që të të shofë ty nga mbrapa për mbrapasysh. Hajde. Hajde se vetëm jep mënd, jem suar i aty mbrapa, jep mënd të thot që atë hasha të pisht, tash i nga doli edhe për palese, më dilë këtu. Pak fara mi zemër, pak. Më dilë, dilë, bëjo, më stuaj këshu, hajde dilë bëjo. Jo, mi ashtu zdalun, vjen Bleona që mund ka mund. Jo, jo. Hajde tu bëjo. Dhe desha, dhe të lutem pak, Rozi, pak me muskujt e pulpave. Ti si e ke muskulin e pulpës? E ka mirë shumë. Zire njerë? Të da shofësh? Po sigurisht. Ua, Çani, qa këmbësh? Ngrije pantalonë. Unë isha si Pamela Anderson, imagino, Alketa, unë si Pamela Anderson. E di si e Çani? Si Zorro. Jo, Zorro, jo. Zorro. Jo, jo. Si Tom Cruise, ku lujti një gocë. Me pulpën këtu. Këma ishte shaka, ishte shaka! Për ti, sa zhjo! Më lërë, tani më së prejtë. O Çani, më falë, Bleona, para se të flasësh. Se s'kemi ko. Se me që jemi të Shakira të zotria që Shakira kanë kra. Pike. Pikeja, pikeja, Çani. Ke qënë si top, Çani. Kështë lezetë. Në, një Çani madhë, që si top, lëmbullak. Njësë e mirë të keqen. Ishe bëri mirë. Tani e bërë si top. Po ke sukses me femrat prave, dikta, e di, e di, e duan femrat. Falenderit Zorro! Bleona, do ngele Çani në këtë spektakl, me qënë se gjithë pysim se vishet me zeza, do ngele Zorroja joni preferuar. Çani ta gjitha emrin, okej. Në ndryshim shumë të madh nga shoqja ime, shumë e dashur Rozana, unë mendoj që Çani është në formën më të mirë fizike. Qoftë se ishte pak më topolak, unë nuk do t'ja varja kaq shumë siç e kam varur këtë javë, që t'jemi të qartë. A më Çani do të vërtetë, jo për gjë. E para, e dyta, po mira, a mund të prekësh ndonjë gjë zonar me sy Bleona? Ti prekun gjithë për ty çfarë thotë zbrë fjalë normalisht. Ja, ja, normalisht, ja. Mashallah, mashallah. Jo realisht, është mashallah Çani, mashallah, mashallah. Unë jam person që kam dashur dhe promovoj gjithmonë fitnessin dhe aktivitetin fizik, kështu që i ftoj të gjithë njerëzit të bëjnë sa më shumë fitness, sepse është një gjë e domosdoshme, sidomos për ushqimet që ne ham, sepse nuk janë të gjitha bio. Për sa i takon Rozanës, Rozi, jam shumë impresionuar me ty, sepse ke sjell gjithmonë performanca që janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Sa për vokalin e Shakirës që është shumë i vështirë për të imituar, e ke sjell në formën më perfekte. Kur të mësaj të akon... Bravo, bravo. Kur të mësaj të akon... Kur të akon... Formave të trupit, mendoj që jam merë në këtes Shakirës sonë të kështu pa diskutim fare. Je bërë super sexy. Bravo, Rezarta Skishteri. Që t'ka sjell në këtë formë, bravo dhe Lili, bravo Rozana. Falemderit, falemderit, baby! Bojten! Urime, performanse mirë, më pëlqenë një gjanë Shakirës në imitim, në karakterë, në vokale dhe levizjet plastike. S'kam që atë themë të temë.
janë paka shumë ato që thanë. Okej, faleminderit. Po, po, faleminderit.